Në të gjithë botën, ka 4 ngjyra kryesore të pasaportave dhe secili vend ka arsyet e veta për përzgjedhjen e ngjyrës. Ngjyra e pasaportës së shtetit tuaj nuk është thjesht një rastësi, por ka edhe një kuptim. Pasaporta e kuqe. Kjo është ngjyra më e zakonshme. Pasaportat me një mbulesë të kuqe janë zgjedhur nga vendet që kanë ose kanë pasur një sistem komunist. Qytetarët e Slovenisë, Kinës, Serbisë, Rusisë, Letonisë, Rumanisë, Polonisë, Gjorgjisë kanë pasaporta të kuqe. Vendet e interesuara për të antarësuar në BE si Shqipëria, Maqedonia dhe Turqia, vitet e fundit kanë ndryshuar formatin e pasaportës të tyre. Pasaporta blu. Kjo është ngjyra e dytë me përhapur. Ngjyra blu e tyre simbolizon botën e re. Pasaporta jeshile. Shumica e vendeve muslimane kanë pasaportë jeshile. Vendet të tila si Arabia Saudite, Pakistani apo Maroku. Jeshilja konsiderohet si ngjyra e preferuar e profetit Muhammed dhe është simboli natyrës dhe jetës. Dhe pasaporta e zezë. Kjo është edhe pasaporta me rallë. Përdoret në disa shtete afrikane, po ashtu edhe për Zelandën e Re. Pasi për ta, ngjyra e zezë është ngjyrë kombëtare.